Jemi rikthyer sërish së bashku të dashur miq, aty ku si her pas here në rubrikën ku sjellim të reja të mundu fundit rreth filmave apo serialeve të publikuar së fundmi. Dhe në fakt, për ditën e sotme do vim me një rikthim pas në të shkuarën, sepse The Spiderwick Chronicles vjen me një film të ri i cili pretendohet të thyer rekordet e shikueshmërisë. Rikthehet që mbas suksesit të filmit të 2008-s, pra goxha vite, 13 vite kaluan dhe Spider Chronicles mund të rikthehet më në fund në treg. Nuk e dim ose më sakt ne dim, por ju do e merrni vesh pak më vonë se ku do të jetë disponueshëm, pra në platformat Netflix apo Amazon Prime apo direkt në ekranin e madh të kinemas. E rëndësishme është diçka që me që është pëlqyer kaq shumë që në vitin 2008 që ka startuar si film, ka ardhur tashmë një rikthim i kaq shumë pritur ose ndoshta edhe mund mos ta kishim menduar ndonjëherë që do rikthehej, por ja, dëshira jonë u plotësua, kështu që detajet rreth filmit i gjeni vetëm në Insert. Është dita e Disney Plus dhe ndërsa studio feston përvjetorin e dytë platformës së saj të transmetimit, vërshimi lajmeve vazhdon me njoftimin nëpërmjet Deadline se një adaptim i ri The Spiderwick Chronicles është ndezur me dritën jeshile dhe është porositur për seri. Bazuar në serinë e librave për fëmijë nga Tony Dieterlizi dhe Holly Black, versioni Disney Plus do të shfaqet si një seri në transmetuesin online në një moment në të ardhmen. Historia ndjek binjakët Jared dhe Simon Grace, teksa lëvizin me nënën dhe motën e tyre në një rezidencë të vjetër dhe zbulojnë një libër të shkruar nga një xhaxha i madh i quajtur Arthur Spiderwick, i cili funksionon si një udhërrëfyes në botën e krijesave magjike rreth tyre. Ata mësojnë se idhulli i frikshëm që ndryshon formën i quajtur Mulgarth dëshiron të shfrytëzoj librin për arsyet e tij të liga. Aaron Ale Collate do të shërbej si drejtues dhe producent ekzekutiv, si dhe autor Dieterlizi dhe Black, së bashku me Ellen Goldsmith Vine, Jeremy Bell, DJ Goldberg dhe Julie Kindrich për The Gotham Group. Shfaqja është një prodhim i përbashkët i Paramount Television Studios dhe 20th Television. Përveç një videoloje të vitit 2011, filmi vitit 2008 me regji nga Mark Waters, mbetet përpjekja e vetme për të përshtatur serinë e librave. The Field Guide, botuar në 2003, u pasua nga Seeing Stone, Lucinda Streets, The Ironwood Tree dhe The Wrath of Mulgarth. Këto u pasuan nga një seri e dytë librash të quajtur Beyond the Spiderwick Chronicles, i bërë nga Nixis Music, Një Problem Gigant dhe The Wyrm King. Nëse seria Disney Plus rezulton e popularizuar, është e qartë se ka shumë materiale burimore për të zgjedhur. The Spiderwick Chronicles i 2008-s mori vlerësime të mira, por fitimi i tij i brendshëm prej 71 milion dollarësh në ark nuk arriti buxhetin e vlerësuar prej 90 milion dollarësh. Filmi doli më mirë jashtë shtetit për një total ndërkombëtar prej 164 milion dollarë. Megjithatë, kjo me sa duket nuk ishte e mjaftueshme për Paramount dhe Nickelodeon për të justifikuar më shumë hyrje. Nuk ka mungesë së përmbajtjes së klasës së mesme dhe EA nga Disney Plus, por The Spiderwick Chronicles është pak më e profilit të lartë se shumë prej tyre. Ky adaptim i ri ndjek rrugën e versionit të Netflix të A Series of Unfortunate Events, bazuar në librat e Lemony Snicket. Pasi filmi i vitit 2004 me protagonist Jim Carrey dështoi të nisis një ekskluzivitet, Netflix krijoi një shfaqje që u shfaq për 3 sezone dhe ishte shumë më besnike ndaj romaneve burimore. Do të zbulojmë nësa e formula standarde për argëtuese Hero Journey, The Spiderwick Chronicles dhe librat e ti mbeten mjaft të njohur që seria e re të depërtoj në zemrat e njerëzve.